Criza politike lënë klasë Shqipërinë duke mos i hapur rrugën drejt për afërimit me Bashkimin Evropian. Shqipëria dhe Malizi nuk e morën dot statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian, pasi kriteret politike ishin ato të cilat kanë ngelur në klasë politikën shqiptare në këtë përpjekje për t'u afruar me BE-n. Komisioneri për zgjerimin Stefan Fylle përmes një konference për shtyp, tha se kriteret e Kopenhagenit janë ato të cilat nuk janë përmbushur siç duhet. Sipas tij, stabiliteti politik dhe institucional janë garancia më e mirë për të ardhmen inkurajuese të vendit. For Albania, the opinion concluded that, and let me again quote, ne nuk bëjmë dallime mes partive të majorancës dhe atyre të opozitës. Ato ndajnë të njëjtën përgjegjësi. Duhet të zgjidhin ngërçin politik që ekziston në vend gjatë muajve të fundit. Pasi të zgjidhet ky ngërç, pasi të përmbushen prioritetet kyçe, atëherë ju mund të prisni një rekomandim mjaft pozitiv vitin e ardhshëm. Në opinionin e publikuar nga Komisioni Evropian, shkruhet se negociatat për antarësim me Bashkimin Evropian do të hapen për Shqipërinë kur vendi të përmbush kriteret e antarësimit dhe në mënyrë të veçantë Kopenhagenin. Këto kërkojnë stabilitet të institucioneve demokratike dhe vendosje në shtetit ligjor. Në këtë drejtim, Shqipëria duhet të rregullojë disa çështje. Funksionimin e parlamentit mbi bazën e një dialogu konstruktiv mes të gjitha forcave politike, të zgjidhë çështjen e avokatit të popullit, të sigurojë votim të rregullt, një gjykim dhe votim të rregullt për anëtarët e gjykatës kushtetuese, të hartojë reformën zgjedhore. Rekomandimet e Komisionit Evropian theksojnë gjithashtu se zgjedhjet e ardhshme duhet të jenë në përputhje me standardet europiane, të miratohen ligjet e mbetura pezull që kërkojnë shumicë të cilësuar në parlament. Rekomandimet të tjera kanë të bëjnë me luftën kundër krimit dhe korrupsionit, masa në fushën ekonomike dhe në mbrojtjen e të drejtave të njeriut.